the military police. Policia ushtarake në nivel zone. I raportonte policisë ushtarake, drejtorisë policisë ushtarake pranë shtabit të përgjithshëm. Policia ushtarake zonave operative i ka raportuar komandantit zonës. Me drejtorin policisë ushtarake ka pasur nëse ka pasur për trajnime, për pajisje, për çështje administrative, rregullave. Por si aspekte komanduese komandantit zonës. Okay. Dua të tregoj një prov me numër P9ET, faqa U000-3206 deri në U000-3206. Me të njëjtin numër është edhe shqipja. Witness, this is a document. Dëshmitar, ky është një dokument që duket të jenë rregulla të përgjithshme të policisë ushtarake. Shohim pikën 4. Thuhet, organet e policisë ushtarake varen nga drejtoria e policisë ushtarake, e cila emëron komandantët në nën zonat operative të policisë ushtarake. Me sa keni ju dieni, a ka funksionuar në të vërtetë kështu policia ushtarake në UÇK? Dhe kur i lexoj këto rregullat, se këto rregullat kur i kem përkthyer nga ngjyrës angleze në atë kohë kur i marrë si përshkrim detyrës, në numër 4, nuk kjo detyrë nuk ka qenë e përkthyer dhe nuk ka qenë tu. Se qështë është kush e ka vendosë, pastaj këtë pikë tu nuk e di, por kur një herë nuk është bo kjo që mbrëtyrë operativet përcakton komandantin e policisë ushtarake në zona apo më poshtë. A ka mund të jepë një mendim gjatë trajnimit ti, apo përgatitës ti, se sa është i përgatitur, po, ama për të përcaktuar, jo. Bazuar në përgjigje që sa po dhat, ju i keni autorizuar, e keni autorizuar ju këtë regulore? Këto që shojmë në ekran. Ta shokë regulore të këm përgaditur gjitha, për shdo drejtori, kër i këm përkëtimet dhe mirë po. Që kjo pik nuk ka qenë në atë kohë kër i unë këm përkëty, të do këmë thonë dhe maherët dhe në shdo gjukatë. Ka është për gjellë, kush e ka shkru këtu, mësa ne ka vendosë, nuk e di. Okay. Witness briefly, just... Dëshmitar, dua të pyes për diçka shkurtimisht. I keni thënë ZPS-s gjatë seancës përgatitore, pra, ku përgatiteshit për të ardhur këtu, keni thënë se keni emëruar kurtesh fondaj si ushtrues të detyrës të komandantit të brigadës 123. Kështu? Është në kryes i detyrës komandantit brigadës deri sa nuk e bëra dëshirë tjetër, faktikisht deri sa nuk kthehem nga Shqipëria. Now, did you participate? A keni marrë pjesë ju fillimisht në krijimin e brigadës
Ju më falni, mos nuk po kapjo, do bëj një pyetje tjetër. Let me flip to February of 1999. Flasim për shkurtin e 99-s dhe fundin e anarit të 99-s. Shohim në ekran materialin SOPOE 002264 deri në SOPOE 002264 të faqa SOPOE 002264. Now, witness, have you... Dëshmitar, i keni parë ndonjëherë përpara këtë shënime, këtë shënim? Pretendohet se është një shënim e një mbledhje të shtabit të përgjithshëm më 28 janar 1999. A shihni? And there seems to be a këtu duket sikur është bërë një diskutim. Të tepë dhe kontekstin, fillimisht, është mbajtur një mbledhje në fillim të bisedimeve të Rambujes, kështu? Me siguri, po, nuk më kujtohet këtë takim që kam qenë. Se tu flitet për qeshtën edhe takimit për Rambuje dhe përfasuse nërkomtarë. Okay. So you don't recall nuk ju kujtohet që ti të bërë një diskutim ose që të keni qenë në një mbledhje ku ti të diskutuar emrimi i caktim një grupi politik të UÇK-s për këto bisedime? Është grupi politik që rrë, po, a ka qenë këtë takim, apo në katim tjetër, nuk e di. Okay. Bazuar në ato që keni thënë më herët, që Zotit Thaçi nuk ka qenë në Kosovë në këtë kohë. Kush mund të ketë qenë nga shtabi i përgjithshëm në këtë mbledhje për të diskutuar çështjet politike? Me aq sa ju kujtohet ju. Tu kur kemi diskutu për çështje to, se çka po ndodhë këtu, në ka informua për shumë për me ndërkomtarët bisedet ose për Rambuje, ka në ka informu në atë kohë Jakub Krasinqi. Okay. Do you know if the zone commanders... Keni djeni, a kanë marrë komandantët e zonave në një takim të kësaj natyre? Nuk e di, për që datë, nuk e di, po takimet po, kanë qenë, kërë dash të informohët ose të bisedohët për qeshtet e Rambujesa, po kanë është jonë takimet që e në majtë edhe në komandantët e zonave, po pas, kanë është kuj takim, nuk e di. Okay, let's then turn to a different meeting. Klasim për një takim tjetër. Besoj se është në të njëjtin dokument, në fakt, që shohim në ekran, numri është SOPOE 002264777. Takimi mban datën 1 shkurt 1999. Now, do you recall being present at a meeting? A ju kujtohet të keni qeni pranishëm në një takim më një shkurt të 99-ës, ku temat të diskutimit kanë qënë diskutime rreth takimit të Rambujes, konsultim me komandantë të zonave, konsultim me partit politike. And do you recall who was present? A ju kujtohet kush ka qeni pranishëm në këtë takim? Zakonisht në të takime, si më nështën, kanë qenë në të artë shtabit përgjithshëm. Apo kanë qenë, nuk e di, komunat dhe kanë qenë me një.
Nuk e di. Dhe që zakonisht me antarët të shtalit përgjeshë. Do you recall what the discussion was? A i kujtojt për qëfar ka qënë diskutimi? A ka qënë konkretisht për Rambujen? A ka pasur dhe i pakalaqësi? Në këtë kohë ka qenë për diskutim për takimit për... ndodhit në mësë si pëndodhë në Rambuje dhe si pëshkon në Rambuje. Pas taj ka që edhe në konsultimi, në të pika tjetër që ko ka... Në është një pikë ko në rajni ditës. Diskutim për Rambuje dhe është konsultim me komandantët e zonave për mendime se si pëshkon në rjadat në Rambuje. Dhe të thotë edhe konsultime partit politike, në subjetë politike, nuk di. Unë e më kujtohet që ka pas diskutime për to, që diskutohet të se si është në gjendja, të se si po shkojnë në Rambuje. Ka pas edhe konsultime dhe me komandantat. Po tjetë nuk më kujtohet se kush ka qenë krejtë gjitho. Se në këtë kohë pak ma shpeshin të akua dhe shtabit edhe sidomos të grupet të aspekte politike për diskutuar për qeshtje në Rambujesë. You said in your answer that ju thatë se ju kujtohet që janë bërë konsultime me komandantët e zonave për këto bisedime. A mund të shpjegoni pse duhej që të konsultoheshin komandantët e zonave për negociata diplomatike? Po, shpjegim parë është se dihet në ndër takimit, nuk është ky takim, po kemi më vonë, kemi pasur që ku e ardhë dhe detë ndryshimi i komandantit përgjithshëm, edhe pos kënaqësia e komandantëve të zonave. Disa komandantë zonave nuk kanë qenë pajtimit që nënshkruhet edhe Rambujeja më njëheri. Pra ato dhe u dashtë të konsultohet edhe me gjithë komandantët e zonave, që dhe është ata dhe një pjesë e shtabit ka qenë të si u dashtë të konsultohet me ta, kanë qenë autoritet në zonat e vete, për të mujtur me pas edhe mendimet e tyre, për mujtë këtë delegacioni i Rambujes të ketë më letë të merë vendimin për nëshkrimin apo mos nëshkrimin e marveshës në Rambuje. Okay. Mr. President, I tender this document. Nderuar kryetari i seancës, ky dokument i cili është SPOE 00226468 në SPOE SPOE 00226480 në veçanti faqja SPOE 00226477 dorëzohet si provë. Kërkohet të pranohet. Gjykatësi ka kundërshtime nga prokuroria? Prokuroria vetëm këtë, nuk kemi kundërshtim, po vetëm për sqarim, vetëm kjo faqe po dorëzohet, mishëntish për momentin, vetëm kjo faqe, po ka edhe dy faqe të tjere që për cilët dëshërët bisedojmë dëshmitarin. Gjykatësi, dokumenti SPOE 00226468 dhe në SPOE 00226480 vizet në faqen SPOE 00226477 pranohet në gjykata. Sekretarja e seancës, kjo faqe, si edhe përthimi në gjuhën angleze, do të marri numrin e provës materiale 1D00167, për momentin klasifikimi është konfidencial, mishëtish mund jetë publik si klasifikim. Të faktën nga ana jonë, në gjykatësi të riklasifikohet si dokument publik. Sekretarja, faleminderit e dërruar, mishëtish faleminderit zonja sekretarja e seancës, dhe tani të kalojmë tek SPOE 00226478 në faqen tjetër, ju lutëm. Mr. Zërapi, this is... Zoti Zërapi, këto janë shënime nga një takim në datën 4 shkurt 1999. Dhe këtu vazhdohet, ose më parë, më lejoni që t'ju bëj këtë vjetë. Keni qënë, e bani mund që t'keni qënë të pranishëm në një takim nuk ku janë diskutuar këto çështje, si që shini në ekran? The KLA political platform. Pra platforma politike UÇK-s për bisedimin e konferencën e Rambujes, tërheqje trupave serbe nga Kosova. A discussion that the KLA diskutim. So you were present at the Pra keni qenë pranishëm në këtë takim? Kemi të kemi diskutuar edhe për këtë çështje, për Rambujen.
Po më shumë unë e marrë me atë kohë të atërë pregaditjeve të në njësive. Me siguri po. Okay, if we could go to... Atëri lutëm të kalojmë të këfashja tjetër, e cila ka numrin 6479. Këtu është rendi i ditës për një takim në datën 11/2/1999. Dhe në pikën e dytë thuhet krisa organizative në UÇK. E mbani mend ose së pari, a e mbani mend që keni qenë në një takim ku diskutuar një krizë organizative në UÇK? Po, mban mend këtë takim, kemi qenë antarët e shtabit, kemi diskutuar. Jo veç për shënë krizin, po ishte edhe që ishte edhe raporti kadrovik për zonën e Pashtrikut. Okay. Mr. President, I tender. I nderuar kryetari i trupit gjykues, kërkojmë të pranohen edhe këto dy faqe që do të thotë janë dokument me numër SPO-00-22-64-68 deri në SPO-00-22-64-80 dhe në veçanti faqet me numrat SPO-00-22-64-78 dhe SPO-00-22-64-79. Gjykatësi ka kundërshtime? Atëherë, dokumenti SPO-00-22-64-78 deri në SPO-00-22-64-79 pranohet. Sekretaria e seancës i nderuar besoi që këto dy faqe do t'i shtohen të njëjtit numër prove materiale, atëherë do t'i shtohen provës materiale e njëjtë 00167 me klasifikimin publik. Gjykatësi a ka ndonjë arsye se pse mos i bashkëngjiten asaj prove me shtetit që jo. Kryetari i seancës, atëherë në rregull, le të riklasifikohet dokumenti si publik. Më shëtiq, faleminderit sekretare e seancës. Dëshmitar, le të diskutojmë tani disa nga krizat organizative në UÇK në fillim të shkurtit 99. Në intervjistën tuaj me ZPS-n, ju keni thënë që keni qenë pjesë e një takimi në Bajc, ku diskutuan ndryshime në komandën e përgjithshme të UÇK-s. Dhe kjo ka ndodhur rreth datës 6 shkurt 99 në pjesën 11 të intervistës tuaj me ZPS-n në faqen 18 të saj. Aty ju thoni, ka patur një incident dhe thoni që në takimin në Drenic në pranin e 2 vëndës komandantve ka patur një incident. Ramush Haradinaj nuk donte që Sokol Bashotat ishte i pranishëm në takim. A i u inatos dhe dole nga takimi që do thot që takimi u praktis. Dhe më pas, komandantët dhe shtabi përgjithshëm u takuan një takim tjetër, nëse nuk e kam gabim në fshatin e Bajcës, ku komandantët e zonave kanë sjell propozimet e tyre për komandantin e përgjithshëm. Është e saktë kjo? And then you were asked by the... Më pas dhe pësoja ju pyeti. Dhe citoj, a mund të më thoni që pse u braktis takime me shtabin e përgjithshëm thjesht sepse vendosit të dilte nga takimi Ramush Haradinaj? Dhe përgjigja juaj ishte që sepse ishte një nga zonat që doli nga takimi, nuk ishte bënte vetëm me personin, për ishte zona në tërsi, është sa kjo? Now, Ramush Haradinaj... Pra, Ramush Haradinaj kishte një problem me Sokol Bashotën, apo jo? Sakt. And so when the next dhe kur u caktua takimi radhës, Sokol Bashota u përjashtua nga ai takim që të ishte pjesë e takimit me Ramushin, apo jo? Sakt. Po, ne po do të sqarojmë pak këtu. Se pas ti takimi, prishit i të takimit në Nikolës. Atër është majtë takimi tjetër që është majtë në kujto nuk është bajitë se kom shati. Aty kanë qenë pjesë komandantë të zonave dhe një pjesë e shtabit. Nuk ka qenë shtabi krejtë, kanë qenë unë, Recep Selimi dhe Fatmir Lima. Në takim.
Kur është diskutue, faktisht është bënë propozimet, ku është në bërë ndryshimi i komandantit përgjithshëm prej Azim Syljes në Sulejman Selimi. Dhe takimet tjera, mo nuk kemi pasur ne për diskutuar më të tje për këtë çështje. Takimet tjera ka qenë veç kur kënë këthyrë delegacionin nga Rambojea, atërë të me i takuar komandantë të zonë dhe shtabi, dhe pastaj edhe pasë saj asë Sukur Bashota po asë Jakub Krasniqi më nuk kanë qenë pjesë takimit që është majtë pastaj me shtabin. Dhe pas delegacioni ka ardhë, ka diskutu, është këtu prapë për dhe në Rambuje, këto e di këtë kronologi që ka ndodhën edhe që ka shkuke. Yes, but let's take... Po, të marim këto gjëra hapas hapis, si që ndodhën. Atëherë, organizohet i takim në Drenicë, ftohen të personat për të ardhur në këtë takim, Ramusha Radina i vjen, Sheh Sokol Bashotën, dhe thot, unë s'mar pjesë në takim që në cilin do jetë Sokol Bashota, e sakt? And so the next... Dhe takimi i radhës që është në Bejic, nuk ka së më Sokol Bashota aty, e sakt? Është okay. Njëjta ditë, nuk ka ditë tjera, se përshë datat e aty janë një me 6, e tjetër me shkapotin me datën tjetër. Ja, njëjta ditë ka qenë, ja. Nuk ka qenë dy ditë. Okay. Okay. Gjithsesi, ajo që përpiqem të them është që në rast se Ramusha Radina nuk do zëvendës komandantin e caktuar në takim në të cilin do të përcaktohet komandanti i përgjithshëm, atëherë ai zëvendës komandant nuk mund të jetë në takim dhe nuk do jetë, është saktë? Pas njërës kanë qepi zëvendës komandantëve, asë Sukul Bashote, asë Jakub Krasinqi. Right, but in particular... Po, po në veçanti, Ramusha Radinaj e bëri kusht, e vendosi kusht që zëvëndës komandant Sokol Bashota nuk mund t'ishtë i pranishëm, e sa? Regull. Dhe, ju lutëm të vendosin në ekran dokumenti për 182 në faqen 29. So this is dated 6. Ky dokument bën datën 6 shkurt 1999 dhe besoj që për këtë e kishit fjalën kur tha që në atë ditë pati në të njëjtën ditë pati një takim të dytë, është saktë? Po saktë. And were these the people? A ishin këta personat që ishin këtu në këtë faqe të pranishëm në atë takim? Po. And there was a discussion. Dhe këtu ka patur një diskutim në lidhje me zëvendësimin e komandantit të përgjithshëm të UÇK-s. E sakt? Po, e sakt. And Ramusha Radinaj... Ramusha Radinaj propozoj Sulejman Selimin që a i tishtë komandanti përgjithshëm të UÇK-s. E sakt? And when you attended... Dhe kur vajtet në takim, ju e dinit që kjo ishte arsye sepse u bë takimi, pra që caktohej një komandant i përgjithshëm, apo jo, e sakt? One, kur kemi shku në këtë takim, më taku në Bajic, se para se por kur prish takimi në Likovc, i kam thonë Recep Selimi që të ndalë Ramusha Radinit të bisedojmë për që eshtin pse ka dhe të kjo dhe pse përndohë kjo punë. Kur kemi shku në Bajic, atëherë kem taku edhe këtë. Disa komandantë zonës aty, me mua ka qenë Krem Regja, dhe kemi shku në Bajic, kemi fillu të diskutojmë për këto probleme, përse Ramushi nuk e donë
sukur bashota që të është aty. Dhe pasaj kanë fillu të bisedat e propozimeve që duhet ndryshohet komandantin, nuk pranojnë komandantin e përgjysh, nuk pranojnë zavens komandantat. E, to bisedat kanë fillu dhe kanë fillu propozimet, pasaj është bo përcaktimi komandantit përgjysh, ndrimi komandantit përgjysh. Mikrofoni është i fikur. Ju lutem të kalojmë në faqen 32 të këtij dokumenti. If you look towards the po të shikojmë mesin e faqes në gjuhën shqipe, po flet komandant Remi këtu. Ramushi propozoi Suleman Selimin apo jo, sakt? And ndërsa Remiu ju propozoi juve apo jo? Okay. Now, në rregull. Në këto shënime nuk shprehet që ju jeni shprehur kundër këtij emrimi që u bën në këtë pozicion për juve. Në këtë takim, kur është bërë propozimi nga Rustem Mustafa, unë nuk kam pranuar që të jam në këtë detyrë, dhe kam thënë që duhet të pritet delegacionit të kthehet nga Rambouillet, të diskutojmë me ta dhe pasaj të bën ndryshimet në shtabin e përgjithshëm. Po më parasysh, është pjesë e komandantit, apo zavenseve, apo shefi shtabit, apo antarëve tjerë. Yes, so there was a po, pra ka parë një takim të mëpashëm ku u përzgjodh Suleman Selimi si komandanti i përgjithshëm, jo në këtë takim, në një tjetër. Megjithatë le të marrim gjërat hap pas hapi. Dhe ky takim e këto diskutimet e bën këtë takim, në këtë takim u përcaktua komandanti i përgjithshëm. Nuk ka pas takim tjetër pasaj më përcaktua veçantë komandanti i përgjithshëm. Okay. Let's okay. Atëherë le të marrim gjërat një nga një. Le ta shikojmë këtë nga një këndvështrim teorik. Pra ajo që po ndodh këtu është që në teori, vartës teorik tuajt, që do të thot komandantët e zonës dhe them gjithmonë janë vartës tuaj teorik, po propozojnë zëvendësimin e shefit tuaj teorik, gjithmonë në teori. A po ndodh kjo gjë këtu? Po, po ndodh. Okay. Okay. Ajo që do t'ju sugjeroj tani është që ka vetëm dy opsione këtu për çfarë po ndodh. Dhe nëse ka një të tretë, ju lutem ma thoni se cili do të jetë ky opsion i tretë nëse ekziston. Por ose nga njëra anë ju merrni pjesë në këtë takim ku ka një diskutim për zëvendësimin e shefit tuaj në teori, sepse ju e dini që në këtë takim janë komandantët e zonave në të vërtetë që janë pushteti i vërtet në UÇK dhe që kanë edhe kompetencën apo pushtetin për të bërë këtë gjë, ose opsioni i dytë, që ju po merrni pjesë me vartësit tuaj në një përpjekje për të hedhur poshtë shefin tuaj, pra për ta hequr atë. Cila për këtyre dy opsioneve është apo ka ndonjë opsion të tretë? Nuk ka opsion të tretë, është e para. Se komandantët e zonave kanë pas autoritetin. Edhe për atë dhe këtu diskutohet nga komandantët e zonave propozimi i tyre. Sa përket unë dhe Gjep Cilimi që këmi qenë aty dhe Fatmi Lima, nuk kemi shku për të bërë ndryshimin e komandantit përgjithshëm, ne kemi shku për një problem këtë tjetër që e cek edhe ma heret që të shifët për si erdhe të problemi i prishës të takimit, dhe këtu rjedhin pasaj ky problem për ndryshimin e komandantit përgjithshëm dhe zavens komandantëve. Dhe këtu është shqyrtuar më një herë me çështje. Dhe pse unë kam qenë kundër që të shqyrtohet kjo çështje dhe të bëhet ndryshimet kjo çështje derisa nuk kthehen edhe delegacioni nga Rambouillet, kur të kthehet, pastaj të vendoset se si do të bëhet ndryshimi i
shtabit përgjeshëm. Kështu që nuk kemi qenë fare për atë punë që të bëhet ndryshimet. Por, duke marrë autoritetin e komandantëve të zonave, në shpytje jo të individuve për zonave, atëhere, kemi pajtuar me ato të presim deri sa të vjen delegacioni, dhe pse këtu është vendosur që të bëhet ndryshim, po ndryshimi është bëhet tek atëhere i plot, kur kjo është kthyer delegacioni nga Rambouillet, është aprovuar nga gjithë, dhe është bërë ndryshimi plot i mes komandantit zonës dhe komandanteve përgjithshëm prej zemësyrnës në Suleiman Selimi. Në Suleiman Selimi, po. Okay, now... Okay, si pjesë të përgjigjes tuaj, ju keni thënë që komandantët e zonave ishin në fakt autoriteti i vërtet në shkurt dhe kishin këtë lloj autoriteti. Prandaj, dëshiroj që t'ju tregoj një dokument që ju dërgova, t'ju tregova dhe dje, që ishte dëshmia juaj të TPN-joja. Dhe aty ju keni thënë, pra është në vitin 2005, dëshmia juaj, paragrafi 14, që u tregua në ekran. Deri në fund të 98-ës është një fakt i dukshëm që më shumë autoritet kanë pasur komandantët e zonave se sa shtabi i përgjithshëm. Dhe i vetmi problem që kam unë me këtë deklarat, që nuk ishte thjesht deri në fund të 98-ës, po siç e tregon ky shembull, që është që kjo çështje vijoi edhe në 99-ën. A jeni dakord ju me këtë gjë që them unë duke u bazuar në këtë ngjarje? Now, I want to show you. Më lejoni t'ju tregoj. Ose, së pari, ju e dini kush është Sean Bean, sa për jo, e sakt? Në dhejsi këj domit Amerikanë. Okay. Mr. President, at the request of a provider. Kryegjykatës, atëherë do t'ju lutesha që të kalojmë në seancë private për shkak të ofruesit të dokumentit. Gjykatësi, kërkoj të kalojmë në seancë private, zonja sekretare e seancës. Të nderuar tashmë jemi në seancë publike. Mishëtish faleminderit. Zoti Zyrapi, kam edhe një pyetje tjetër. Dhe kjo del nga një pyetje që ju bëri juve prokuroria.
ku sugjeruaj që komandantët e zonave në takime ose në takim në cilin u emrua Sulejman Selimi si komandant i përgjithshëm, që ata nuk kishin dieni, nuk e dinin që Azem Sulej ishte komandant i përgjithshëm. Tani, pyetja ime për ju është, si është e mundur që ju si shef shtabi mund keni marrë pjesë në një takim në cilin diskutohet emërimi i komandantit të përgjithshëm dhe aty nuk përmendni faktin që ne kemi një komandant të përgjithshëm në fakt? Mendoni për këtë takim që keni marrë? Yes. Po. Është të cekur kush është komandanti i përgjithshëm e kanë ditë në këtë takim, ma herët a kanë ditë nuk e di, që s'ka një s'ka qenë e ime t'i pysa a dina se din, se të para me e kanë qenë në pozitën ku ishin në ushtrinë qimtarët Kosovës, kanë me ditë kush koni kanë për në shtabë qëndrorë ose kush është komandanti i tyre. Now, the Rambouillet... Marveshe e Rambouillet, a është e sakt që nuk mund të nënshkruhej pa pëlqimin e komandantëve të zonave? Okay. And part of the Rambouillet... Dhe pjesë e marveshes e Rambouillet kërkonte që UÇK-ja... And were you made aware of that? Demilitarizohej dhe të shpërbohej, a dini ju këtë gjithë? Po, me marrëveshje që ashtu është. And were you aware that that provision caused... E dini ju që kjo dispozit shkaktoi rezistencë të fort nga komandantët e zonave për nënshkrimin e marrëveshjes, për të rënë dakord për të nënshkruar marrëveshjen në Rambouillet? If we could have exhibit P... Do t'ju lutesha që në ekran të vendoset prova materiale për 0180. Witness, what I'm showing you on the... Dëshmitar, ajo që kemi shfaqur në ekran është një kablogram diplomatik nga Sean Burns dërguar Departamentit të Shtetit. Dëshirë të lexoj një pjesë të saj në cilën përmendeni dhe ju në faqen 3 të këtij kablogrami, paragrafi 5 i tij. Yes. What Mr. Burns... Oh. Zoti Burns ka shkruar dhe më saktë data e këtij kablogrami është data March of 1999. Mars më duket e vitit 1999 kur ai shkruan Krasniqi, Buja, Bashota dhe drejtoria operative ushtarake, shefi i tij Zyrapi, kanë treguar qartazi që problemi kyç për marrjen e pëlqimit të shtabit të përgjithshëm për marrëveshjen e Rambouillet është çështja e të ardhmes së UÇK-s. Kundërshtia për Rambouillet nga komandantët e zonave si Remi dhe Lushtaku ndoshta rrjedh nga frika e tyre që demobilizimi do t'u kushtojë atyre autoritetin dhe influencën të cilën më mund të kanë arritur. E ndalojmë këtu. A e mbani mend ky këndvështrim që Sean Burns ka pasur këtë mendim që problemi kyç kryesor këtu kanë qënë komandantët e zonave dhe frika që kishin ata që do të sillte demobilizimi u UÇK-s pra humbja autoritetit të tyre dhe influences të cilën mësore kishin fituar? And just for the record, this is the... Dhe për proces verbal është data 10 mars, është shkruetur në 10 mars 99 kjo kablogram. Më poshtë vijon,
Ndërkohë që antarë të degës politike si thanë që krasnike apo buja mund të mbështeten tek punë të mirë apo autoritet dhe influenci antarë të lartë të qeverisë të përkoshme të Kosovës, komandantët e zonave do të humbasin autoritetin dhe pushtetin të trupat e tyre pasi trupat e tyre të dorëzojnë armët. Dhe për këtë arsye ne insistojnë që të vijojë kjo gjë. A është saktë kjo gjë? Që të gjendet një formulë që i lejon natyrë pra. You aware that that is in fact what the zone can... A jeni në dijeni që pikërisht këtë donin komandantët e zonave që të ruanin, të mbanin njësitë e tyre dhe bazën e pushtetit apo autoritetit të tyre. Spara ishte që të mbante si ushtri, që të është ushtri, dhe të jonë normalisht në atë ushtri, ishte bashkë krejtë, se dje që dhe për përfundimin e luftës do një e për tyre, ka di që nuk do tjetë aty bashkë, dhe do të mbarte si që mbajtë në politikë. Po që përket pushtetit po si komandant zone, dhe normalisht si ushtri dhe cila po shuhët dhe po shkon po bartët një pjesën civile. Edhe e është humbin një autoritetit një komandantit tjilë kur, që ka komandu një zonë kaq vite. Okay. Now, you were asked by the Prokuroria ju bëri pyetje në lidhje me takimin ku miratua marveshe Rambujes dhe t'ju pyet, a mbani mend se çfarë ka thënë Zoti Thaçi në takim si arsye se pse duhet binin dakord ata? Dhe do të përmend katër çështje që ka ngritur Zoti Thaçi dhe më thoni nëse i mbani mend ato. Së pari, ai u tha antarëve të mbledhur të shtabit përgjithshëm dhe komandantëve të zonës që Madeleine Albright kishte dhënë garanci për bombardimin e NATO-s nëse delegacioni shqiptar i Kosovës e nënshkruante dhe Serbia nuk e nënshkruante e marrveshjen. Mbani mend të gjën që t'i thënë nga Thaçi në takim? Did he mention that he was... A ka përmendur faktin që ati i u premtua nga SBA-ja që do të bëhe referendum më pas për pavarësinë e Kosovës pas 3 vitesh? Did he mention that the... A përmendi faktin që UÇK-ja do të shndërrohe në një gard kombëtare? Si një lloj garde, po. Okay. And... Në regull, dhe e katërta, që UÇK-ja kishte municione vetëm për një periudhë të shkurtër kohore dhe që popullësia rrezikonte që të mbetej pa bukë në rast se nuk nënshkruhej marrveshja. Kështu është këto, këtë informacion kam dhënë unë dhe kam thënë se ka municion të ushtria qëllimtare Kosovës dhe sa mund që ndrojmë dhe ku është rreziku. Po, është saktë, kjo kemi ditë krejtë. Mr. President, this is good time to break them. I nderuar kryetar i gjykatës, mendoj që ka ardhur tashmë orari për të bërë pushimin e duhur. Tani ka ardhur koha që gjykatësi që të bëjë pushimin përgjysmore. Yeah. Dëshmitari ka mbaruar për ditën e sotme. Gjykatësi, atëherë do të bëjmë pushim dhe këtu përfundon dita për sot, për ju.